2020 është shoqëruar me problematika të ndryshme si pasojë e COVID-19. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë durës, Elvan Isteri, e cilëson si tepër të vështirë këtë vit për biznesin, duke veçuar disa sektorë, si ai i turizmit, transportit apo fason, pa anashkaluar biznesin e vogël. Referuar sondazheve, rrudhja e ekonomisë do të variojë nga 12 deri në 15%, duke sjellë pasoja të rënda te subjektet tregtare dhe familjet shqiptare. Pikës pari, do e ditoja që 2020 ka qenë një vit të masët i vështirë për biznesin dhe për gjithë njerëzit, faktikisht, dhe biznesi ka kaluar situatat shumë të vështira, qoftë me pasojat e tërmetit, i cili ishi në fundin e 2019-es, qoftë edhe me pasojat e Covidit, shumë sektor patën problematika ja zëronisht të më dha, sidomos sektori turizmit, si sektori transportit të udhëtarve, agjenci turistike, apo bizneset e vokla, sipas sondazheve dhe sipas studimeve që ne kemi bërë, diskutohet që do të ketë një rrudhje të ekonomisë për vitin 2020 me dy shifra, ne parashikojmë nga 12 deri në 15%, gjë e cila ka shkaktuar mbylljet të vendeve të punës, falimentime të bizneseve, një në tre bizneset vogla ka falimentuar, sektor të tërë kanë kaluar në vështirësi dhe janë ridimensionuar, siç e përmenda edhe më lart, sektorin e turizmit, sektorin e transportit të udhëtarve, apo sektorin e agjencive turistike të cilat kanë pasur problematika të jashtëzakonshme. Edhe sektor të tjerë kanë kaluar në vështirësi, sektori fason, ka pasur problematika të mëdha dhe tani po ndihet, po themi, sidomos në këtë periudhë fund viti dhe në periudhën e ndryshimit të sezonit të veshjeve, po themi, po ndihet goxha edhe në sektorin fason. Sipas parashikimeve, 2021-shi do të rëndojë më tepër situatën tek bizneset, ku do të ndikojnë dy faktorë: rritja e pagës minimale dhe fiskalizimi. Ne parashikojmë që viti 2021, i cili na gjeti me dy dhurata, në thonjza, jo shumë të mira, qoftë me rritjen e pagës minimale, flasim për bizneset gjithmonë, qoftë me rritjen e pagës minimale në 30.000 lekë, cila do të shkaktoj problematika, sidomos në sektorin fason, po qoftë edhe me ligjin për fiskalizimin, i cili do të rrisë në një farë mënyre kostot, sidomos për bizneset e vogla. Shpresojmë shumë që në vitin 2021, me lajmin e mirë të gjetjes së vaksinës, të kemi mundësi që të kalojmë këtë lloj situate dhe shpresojmë që sezoni turistik i vitit 2021 të jetë një sezon deri diku i suksesshëm dhe jo si ai i vitit 2020. Me qëllim që biznesi të ketë mundësi, po themi, që të rikuperojë dhe të rehabilitohet dhe të kalojë këtë situatë të masë të vështirë. Festat e fund vitit duket se kanë nxjerrë në pa situatën problematike të subjekteve tregtare që pasi u përballën me pasojat e tërmetit, po vuajnë pasoje për shkak të masave të mëdha si pasojë e koronavirusit.